Kryeministër, ç'është dak? Pra gjendemi në fshatin Pjetërshan këtu në Zhakov. Kemi arë me ndjek nga afër ndezjen e dritave që bëhet tash sa vite këtu në këtë fshat. Unë kam marrë për një qëllim, kam marrë me pyet kryeministrin se kam ditë që vjen këtu edhe me pyet se ç'është po duket rregullimi e masakt edhe priftin, se sa ju ka marrë kohë me u buk ton ç'ky rregullim që po shihet nga mbrapa meje. Masakt, që kjo ka me dalë tonën, kështu që pritni për me pa. Është ka vjen kryeministri dhe më ka du me e vetë se që shpoj do këtë. Atëherit, a i një gati? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kryeministër, që shto dak? Shumë bukur, por nuk ka përfunduar. Do më thonë mirë, kryeministër t'ju pas ka duk felo. Po fërë të interesu me Rosita Hajdari. Pjetërshani është baj famshëm për mujnë dhjetor, mujnë dritave, ku jo vetëm mediat të vendit, por edhe ato ndërkombëtare, shkrojmë për këtë dëkurim. Para një janarit vitit 2024 e kemi një dhjetorin. E kemi pra... E kemi ardhjen e cila është koha në të cilën ne përgatitemi për Krishtlindje. Andaj mirë se keni ardhur, mirë se gjejmë njëri tjetrin e mirë se ju gjej unë këtu juve në Pjetërshan, motra e vëllezër dashur. Ne mendojmë për të tjerët, për fëmijët tonë, andaj le t'ju afrojmë atyre atë që është e bukur në Krishtlindje dhe atë që ne vetë kemi përjetuar e që është afërsia e Zotit. Simboli i ndezjes së dritave sonte tregon që kush shkon pas dritës, pas të vërtetës, nuk mbetet në errësirë. Kush bën vepra të mira, kush e don të vërtetën, kush bën vepra të mira, kush e don të vërtetën, gjithmonë del në dritë.